Ju i keni ato mes vete. Nuk kam gjë me atë. Unë nuk ndërhy në çka keni ju mes vete, ato i keni ju. Unë në sytë e mi, po shoh një lodhje të një djalit, edhe po shoh pak si një pjesë që nga ana jote, që është pak e lodhshme. Edhe ti edhe nga ai. Apo kupton? Po shoh një farë. Qëndre, qëre, ta them veç një gjë. Po, fol, Ta se them veç po një gjë. du veç. Unë, dje, nuk pata gja me Mateon, zero. Kesh mërzitshëm për gjanat e mia. Jam tip që i vrej gjanat e vogla. Kem jashtë, ke atje ullë, nuk erdhë më ulë, i thash a je mirë, apo vjen këtu, nuk erdhë, okej, në rregull. Kur kesh mrena, unë kesh keq, kesh mërzitshëm. Edhe ai ke ulën aty afër te, edhe ti më pyete mu, më tha, a je mirë, a je mirë, disa herë, edhe the që s'kesh mirë. Më pyti Selina, tha, Brikena, a je mirë, a je mirë. Më pyti Greta, ai nuk më pyti. E ktheva, kur e ktheva unë krahin anena për me flejt, më pyti a je mirë. Nuk kesh mërzitshëm me të, po i thash, a s'u kujtove me më pyet ma herët? Kjo ke. Kesh mërzitshëm për gjanat e mia. Kaq. E lodhshme se Po, a lodhshme. dim pse çka i ka thonë? A dim pse edhe ai mund e hundi keq? Se vjen Rogerti dhe ja ban fratello, ti e kryte, s'ki mo fjalë, tash kemi pa vepra tash e tutje. Po, në mënyrë të mirë ja ka thonë, në mënyrë të mirë, se s'ka me sulmu mo, në mënyrë të mirë ja ka thonë. Që sot më s'mendoj Kështu se që ka unë nuk e sulmu. prita prej te që vjen më më thonë, je tu hinë gjynat që më the një gjë të tillë. Jo, Nuk e i prita thash- prej te se kesh mërzitshëm për vete. Edhe prita një mirë kuptim se kesh mërzitshëm për vete. Prej te atë fjalë nuk e prita. Une ta tham se në momentin Se që kur e nuk je shoh, mirë ti, unë vit për sa je mirë, a je mirë, a je mirë, po. Pajtona Edhe tash plotësisht. ti me orë ma thoni gjë të tillë kur ose po ta mes njëni, kesh mërzitshëm për punët e mia, unë nuk e prita se prej teje. edhe ai e ka shumë të rëndësishme, kur ti ma përpara e jep hapësirën për me fol Rogertit ose Oj, të o, tjerëve po se nuk sa erdhë më ti. më pyet për me fol, o. Ama ta ditën të ka thirr. O, Qështu tha? Hej, unë i di gjana që i kam me Mateon. Unë e di shumë mirë, na kem, a kem ulun jashtë, e thira hajde, hajde, dy, tri herë. Nuk erdhë. Jina mrena, ke aty ja bëra me mëngjesin, nuk folje. Kur Po, dha unë i i ka shoh thirr që pesë herë me pick-up, Po më e. ka thirr në mëngjes, jam kanë të lyp një gjatë mami tem që më ka hup. I thash, jam të lyp dë gjana, thash masa ne i vi, jam kanë të lyp një gjatë mami tem që më ka hup. A je të kuptu? Po.